në një performance për ëndrën e bërë realitet, Engji na Sufi. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Engji na Sufi. Nëse dëshironi të shihni më shumë video nga Dancing with the Stars Albania, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni, bëni subscribe në kanalin e Top Channel në YouTube. Ja këtu.